Kryeplaku do të mbetet pas hekurave. Ky është momenti kur Ervis Rapoj u drejtua gjykatës së Korçës mes ditën e të shtunës për t'u njohur me masën e sigurisë. Seansa ndaj kryeplaku të Rehovës që dyshohet se abuzoi seksualisht me një 23-vjeçare me probleme të shëndetit mendor, u mbajt me dyert të mbyllura. 29-vjeçari në gjykat mohoi akuzat e ngritura ndërsa prokuroria nga ana tjetër paraqiti prova që rëndojnë pozitën e tij. Pasi dëgjoi të dyja palët, gjykata caktoi masën e sigurisë arrest në burg për Ervis Rapon. I riu u arrestua 2 ditë më parë ndërsa ngjarja që tronditi komunitetin e vogël të Rehovës ka ndodhur në 8 prill. Rasti u denoncua në polici nga prindërit e vajzës, të cilët thanë se e reja është abuzuar seksualisht në shtëpinë e tyre gjatë kohës që ata ishin duke punuar tokën bujqësore. Nga hetimet e deritanishme të prokurorisë, ekspertizës mjekoligjore, dëshmitë dhe rrethanat e tjera, akuza e ngritur ndaj Rapos rezulton e provuar.